Horoskopi për datën 11 korrik 2022. Juftojmë të abonojni në kanalin tonë të YouTube, në PubliAlbe duke bërë subscribe, duke ndjekur parashikimet tona të astrologut italian Paolo Fox, por dhe të videove apo materialeve tona entertainment, qëndroni me ne në vijim. Dashi, ju duhet të relaksojeni dhe të gëzoni bekimet e jetës në vend që të fokusoni në problemet e zakonshme. Jini rahat dhe nëse nuk keni parat mjaftueshme dhe situata është e përkohshme, pasuria është si vala e oqeanit, ajo rrjedh. Demi. Për ju të dashur Dem, sjellja juaj e çoroditur po tronditë afërmit tuaj, ata mendojnë se duhet të veproni me këmbë në tokë. Ky ndryshim sjell stile që po shkakton probleme rrënjësore edhe në familje. Ndërkaq nëse dëshironi të jeni të lumtur, shpenzoni më shumë kohë me njerëzit që ndajnë të njëjtat vlera me ju. Ata kanë patur mjaft time shqetësuese dhe do të ruajnë veten tuaj në maksimum më shumë se personalitetin e tyre. Binjakët. Thejsin në karierën tuaj të ndërruar ju bën që të ndjeni të lumtur, të shëndetshëm dhe të begat. Nuk mjafton të jeni i kënaqur, ju dëshironi të ndani lumturin tuaj me të gjithat ata që njihni. Një zhurmë të mërshme do të qarkulloj. Keni kujdes për ta përsëritur këtë informacion përpara se të jetë i verifikuar. Ju nuk dëshironi të jeni përgjegjës për ndonjë dëm të shkaktuar për shkak të kësaj historie. Gaforia. Fuqitë tërheqëse janë të forta. Ato do të tërheqin dikë, prearja e të cilët është shumë ndryshe nga juaja. Ju do të mësoni mënyra të reja për të parë botën. Është një marrëdhënie e bazuar në rritjen reciproke. Ndërkaq, nëse do të zgjidhësh një dilemë, duhet të bashkosh forcat me njerëz të tjerë të aftë. Luani. Tentimi për të ushtruar presion mbi dikë me autoritet do të dështoj. Tashmë do të jetë më mirë për të patur një tërheqje taktike. Duke treguar besim të akta, me të cilët ju do të punoni, do të qëndroni të bashkuar me situatë tepër stresuese. Ndërkaq këshillohet fort të shikoni një vend të fshehtë privat me partnerin romantik. Virgjëresha. Partneri juaj u nxit të bëni gjëra më të mira për veten. Është e vështirë për një individ të orientuar nga shërbimi ndaj të tjerëve që të keni përmbushjen e nevojave tuaja. Bëjeni gjithsesi. Shkoni në një festë, do të dukeni vite më të rinj. Pa marrë parasysh se sa sakrifica bëni për një të dashur, ajo kurrë nuk do të jetë mjaftueshme. Ndërkaq, mos sakrifikoni për nevojat tuaja vetëm për të dukur vetmohues. Ndërkaq, është shumë mirë të bësh atë që ju të bën të lumtur. Peshorja. Zënja një pozicioni të mirë në punë do të jetë shpërblyese, si emocionalisht dhe financiarisht. Ndërkaq, njerëzit respektojnë talentin dhe gjykimin tuaj. Ju e dini mirë se si është të frymëzosh njerëzit. Lufta me një mik mbi parat është tepër e pakuptim. Akrepi. Jeni lodhur nga rënja e tekave të një partneri impulsiv. Në vend që të duroni sjelljen e tij të egër, i dojeni atë. Nuk ka asnjë arsye pse të ishni dorë nga ëndrat tuaja, as sepse ato e bëjnë diku tjetër nervoz. Duke qëndruar i vërtet me veten, do të gëzoni marrëdhënie më të mira dhe me të tjerët. Një pushim i gjatë është pikërisht ajo që urdhëroi dhe doktori. Duhet ta zbatoni. Shigjetari. Jeta juaj familjare është një ëndër e vërtet, mezi prisni për të kthyer në një stres të qetë pas një dite të gjatë pune. Falë miqve dhe familjes, do t'jeni në gjendje që të përballoni presionet e një pune tepër të vështirë. Ju duken zbavitse këto sfida. Shëndeti juaj do të përjetojë një vështirësi. Në vend që të shpenzoni orë të gjata në zyrë, lëreni punën pas dore. Britsjapi. Të jesh shërbëtor ndaj një partneri të dashur u bën të ndiheni mirë. Ju nuk jeni personi më bamirës, por do të pëlqeni të ndihmoni ata që doni. Merrni këtë mundësi për të lehtësuar shokun tuaj më të mirë pas një pune të tmerrshme ose përgatitje të paktën një vakt të shijshëm. Ujori. Familja juaj po ju shpërqendron. Jeni i lodhur duke ndryshuar planet tuaja për të shpëtuar një të afërm të shqetësuar. Në vend që të plotësoni nevojat e tij, jeni më i palëkundur për tuajat. Ndërkaq puna në një organizatë bamirëse është një përshtatje natyrshme për ju. Ju do të jeni të motivuar për të suportuar personat e tjerë dhe jo për të fituar. Peshit.
Për ju të dashur peshë, misteri juaj natyror tërheq admirues nga çdo cep. Nëse kërkoni dashurinë, do ta gjeni atë me një person me humor dhe me ndjeshmëri, i cili flet me shpirtin tuaj. Mos u udhtoni nga kërkesat e punës suaj dhe do të gjeni kohën e kryer më të mirë të mundshme për të realizuar disa gjëra të përshtatshme që tani për tani nuk keni patur mundësi të realizoni. Ndërkaq tani duhet të përqendroheni tek argëtimi dhe bota sentimentale. Miqtë Publial, ju njohim me parashikimin e datës 12 korrik 2022. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, ju ftojmë të abonoheni në kanalin tonë të YouTube-it në Publial duke bërë subscribe. Dashi, bëjeni atë misionin tuaj për të punuar me shumë zgjuarësi dhe jo me vështirësi. Energjia juaj është zakonshme, po ju bën më tepër produktiv se sa kolegët tuaj. Marrja e pagesës në bazë të komisionit mund të jetë marrëveshja më e mirë për ju. Drejtimi i ekskluziviteti gjithashtu mund të jetë fitim prurës. Shefi juaj po ju kërkon ju të shpenzoni më shumë kohë në zyrë. Demi, nëse kërkoni dashuri, vendosini veten larg nga turma. Ju keni qenë bekuar me talent të jashtëzakonshëm artistik. Vendosja në duke do të tërheqë admirues nga çdo cep. A keni një partner? Marrëdhënia juaj gjithmonë funksionon më mirë kur përmbusheni në mënyrë krijuese. Binjakët, një praktikë shpirtërore është tepër çliruese. Kurdo herë që të ndiheni të tronditur nga frika financiare, ndryshoni fokusin tuaj. Komunikimi me natyrën, duke punuar në projekte kreative dhe duke ushtruar, do të bëjë që çështjet e përditshme të duken të parëndësishme. Mos harroni, gjërat që sjellin lumturi të madhe shpesh nuk blihen me lekë. Gafordhja, merrni pjesë në një ekskursion të pazakont që nuk do të planifikoni vetë. Për habin tuaj, do të kaloni një kohë të mrekullueshme. E në fakt, astrologu italian Paolo Fox është shprehur se mos të habiteni në rast se do të keni një hobi të ri i cili do të jetë i dobishëm për rritjen tuaj profesionale. Një marrëveshje afatgjatë nuk ju shërben për interesat tuaja. Ju keni patur shumë arritje që nga hyrja e parë në këtë marrëveshje. Mund të mos jetë mirë të thyeni kontratën dhe të pagueni një me një gjobë e cila do të mbetet peng për të. Ju nuk mund të vendosni një çmim për lirinë. Luani, në vend që të tërhiqni një formulë të paparashikueshme, bëni një prezantim ashtu sikur se ju dini. Do të priteni me entuziazëm. Kur jeni në dyshim, shkurtoni gjatësinë e vërejtjeve tuaja. Është mirë të largoheni nga turma me shumë mundësi se do të tejkaloni dhe pritshmëritë tuaja. Bëni kujdes me ushqimin e pakujdesshëm dhe alkoolin. Është e rëndësishme të hani një dietë kryesisht të përbërë nga prodhime të freskëta, proteina dhe fruta. Kjo është veçanërisht e vërtetë kur keni një orar të ngarkuar. Virgjëresha, do të keni një shans të jashtëzakonshëm për të ndjekur një kurs ose leksion me një ekspert. Regjistroni sa më shpejt që është e mundur. Ju do të doni të humbisni këtë mundësi, por nuk është gjëja e duhur. Miqtë do t'ju suportojnë të kuptoni këto plane tepër emocionuese. E ndërkaq nuk keni shumë kohë për të shijuar njerëzit dhe aktivitetet e tjera të preferuara. Megjithëse keni dëshirë të dilni me një partner romantik, puna e komandon gjithnjë vëmendjen tuaj. Peshorja, papritur do mund të paguani një borxh tepër të madh. Do të jetë një lehtësim të shpëtoni këtij detyrimi. Rezistojeni tundimit për të bërë dhe pazar. Ka mënyra më të mira për të festuar. Gjeni kohë për të zhvilluar një projekt arti që është shumë afër me zemrën tuaj. Familja nuk është shumë mbështetëse në planet tuaja të karrierës. Ata duan të ndjekin një pozicion të sigurt dhe pse mund të jetë tepër i mërzitshëm. Akrepi,
Bashkimi me një person të pazakon do të jetë tepër çlirues. Është koha për të bashkuar forcat me dikë që shton energjitë tuaja. Shprehni veten pa hezitim. Kritikat e ashpra do të vijnë nga një rival xheloz. Mos i merrni seriozisht këto komente. Tregoni vlerën tuaj në punën tuaj. Ndërkaq, kur të gjithë të shohin sa produktiv dhe i talentuar jeni, do të refuzojnë të gjitha pyetjet në lidhje me aftësinë tuaj. Shigjetari. Tentimi një terapie shëndetësore do të japi rezultate mbres lënëse. Jeni të hapur për të ndryshuar rutinën tuaj të përditshme. Do të përjetoni lehtësinë pothuajse të menjëhershëm nga një problem tepër i vazhdueshëm. Mos e diskutoni këtë metodë me skeptikët, cilët vetëm do të tallen me qasjen tuaj. Kufizimet financiare nuk do t'ju lejojnë t'i nënshtroheni një transformimi. Duhet të kurseni para për të hyrë në një program riabilitimi ose në një kurs trenimi. Bricjapi. Një përparim emocionues do të ndodhë gjatë gjithë kohës që po bëni disa punë rutinë. Daloni atë që po bëni duke i dhënë prioritet një projekti kreativ. Kjo ide e pazakon do të tërheqë vëmendjen që duhet, ndërkaq njerëzit janë të hetur për diçka të re. Mënyrat e vjetra që janë bërë të paparashikueshme ndoshta do të dalin edhe nga kontrolli. Rezistojeni tundimit për të ushtruar presion mbi një partner. Ujori. Ndryshime të mëdha po ndodhin në familje. Një të riu mund të jepet një bursë ose një afër mund të zhvendoset jashtë vendit. Dhe pse urejni idenë ndërprerjes së rutinës suaj, e dini se ky ndryshim është për mirë. Jepini të afërmit tuaj mbështetjen e pakushtëzuar. Në vend të thyrjes së ligjit veproni sa më mirë që mundeni brenda kufive. Peshqit. Lajme të habitshme për një çështje të komunitetit mund t'ju frymëzoj për të shkruar një artikull apo edhe për të regjistruar një biznes. Ky incident në fakt mund të jetë edhe fillimi i tendencës të vazhdueshme. Teoria juaj do të nxjerrë debate të cilat mund të jenë stimuluese për të shkëmbyer pikpamjet të me të tjerët. Ndërkaq, kërkesat tuaja për të punuar në një organizatë të njohur mund të refuzohet. Mos e merrni këtë si një pengesë personale. Ju mund të lulëzoni kur jeni të rrethuar nga njerëz që nuk ju ka dhënë frymën. Shikoni gjërat me tepër produktivitet dhe optimizëm. Rikthehemi së bashku për t'u njohur me parashikimin për datën 13 korik 2022. Për t'u njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonoheni në kanalin tonë të YouTube-it në Publialp duke bërë subscribe. Do ta nisim menjëherë me dashin. Vënia e theksit në një traditë familjare është e kufizuar. Jeni të hapur për të provuar mënyra të ndryshme të zgjidhjes së problemeve, veçanërisht në marrëdhëniet personale. Mos u bëni aq i shpejt për të mbrojtur sjelljen e keqe të dikujt vetëm për shkak se ju pëlqen. Jeni të gatshëm të përballeni me një person të padurueshëm. Ambicet profesionale egoiste ju sillin vështirësi në punë. Në vend që të mbroni pozicionin tuaj, gjeni atë që është më e mira për të gjithë grupin. Ju do të shpërblejeni për këtë qëndrim. Demi. Mund të mendoni se idet tuaja janë më të mirat, por grupi nuk ndan të njëjtin mendim me ju. Derisa të tregoni respekt për kontributet e tyre, ata do të vazhdojnë të refuzojnë propozimet tuaja. Kur jeni në dyshim, është mirë të dëgjoni më shumë se sa të flisni. Nëse jeni të duruar, do të mësoni diçka tepër të vlefshme. Ndërkaq një vendim ligjor do të kthehet kundër jush, dhe pse ky vendim duket i padrejt, ai ka përfitime të fshehura. Merrni këtë mundësi për të shkuar në një drejtim krejtësisht të ndryshëm. Binjakët. Një stil jetese i boldhshëm nuk do të bëjë që njerëzit të mendojnë domosdoshmërisht se jeni i suksesshëm. Në vend që të zgjidhni gjëra të shenjta, duhet të përdorni paratë e fituara me vështirësi për të krijuar siguri afatgjatë dhe stabilitet. Vendoseni në një llogari kursimi të sigurt dhe mund të rriten. Problemet do të lindin me paratë e partnerit. Ndoshta mund të duhet të gjeni një burim alternativ të të ardhurave. Kur bëhet fjala për financat, mos i mbani kurrë të gjitha vezët në një sport. Gafordhja.
Mos lejoni një dëshirë për të shkuar përpara të minoj një marrëdhënie të ngushtë. Nëse keni një partner romantik, vendosni një ekuilibër më të mirë në punë dhe në jetë. Të kaloni kohë cilësore me dashurin tuaj është gjë tepër e bukur dhe në suksesin tuaj personal e profesional. Jeni vetëm, mos shpangni asnjë takim. Daloni shmangjen e përgjegjësisë. Sa më shumë detyrime të supozohen, aq më lart do të fluturoni. Luani. Mos u tërhiqni nga një intrigë fshehtë. Nëse dikush ju kërkon të ndërhyni në një histori, mos e bëni këtë gjë. Nuk mund të rrezikoni të implikoheni nga kjo rrugë e rrëmujshme. Është koha për të bërë disa punë serioze për shëndetin tuaj. Ju në fakt, nëse keni vendosur një mënyrë jetese të mirë, tashmë është koha për të bërë një ndryshim. Dhe një shëtitje shpejt do të ishte tepër e domosdoshme, sidomos në drekë. Virgjëresha. Vetëm për shkak se nuk pajtoheni me një mik, nuk do të thotë se duhet të jepni leksione. Ndihuni të lirë për të shprehur me mosmiratimin tuaj. Kjo është një çështje mes të dashurit tuaj dhe ndërgjegjësit. Zbrapsuni. Një marrëdhënie fizike është tepër e paqartë. Edhe pse ndoshta është më mirë të kemi një kimi fuqishme me dikë person që mund të jetë seksi, kjo nuk do të thotë se forca dominuese fizike duhet të jetë e lartë në jetën tuaj. Nëse dashuria po ushtron presion, atëherë duhet të bëni diçka të papërqyeshme. Mbi të gjitha mund të refuzoni. Peshorja. Për ju të dashura peshore, duke bërë shefin për njerëzit për rreth, do të dështoni. Të paktën kështu është parashikuar nga astrologu italian Paolo Fox. Ai ka thënë se nëse dëshironi që njerëzit të bëjnë një punë të mirë, provoni të tregoni besimin në aftësitë e tyre. Sapo të tërhiqeni, do të vini re një përmirësim të përgjithshëm. Njerëzit nuk mund të funksionojnë mirë kur kanë dikën në krye që i shikojnë me detaj në çdo veprim. Një luftë pushteti në shtëpi po arrin kulmin në pikën më të lartë. Është koha për të sfiduar dikë. Akrepi. Rezistojni impulsit për të imponuar besimet tuaja mbi të tjerët. Dikush që ka vlera të ndryshme nuk dëshiron të marrë leksione. Është treguar se mund të punoni me njerëz nga të gjitha sferat e ndryshme të jetës dhe do të tregoni respekt. Diskutoni për fen, politikën, kulturën dhe miqtë ngushtë. Komplotet do të bëjnë me të tjerët që mos të besojnë më. Nëse dikush kërkon të përfshijeni në një intrigë të fshehtë, largojeni. Shigjetari. E vetmja mënyrë për të marrë paratë që me të drejtë janë tuaja është përmes procesit gjyqësor. Jini të gatshëm të punësoni një profesionist ligjor për avokat me një histori karriere tepër të lartë profesionale. Në vend që të ankoheni për tarifat e tij, falenderojeni për suportin. Pa ekspozitën e tij, atëherë do të ishte e vështirë të ecni përpara. Lakmia nuk ka kuptim. Sjellja egoiste është e panevojshme, meqë universi është pafundësisht i bollshëm. Në vend që të përpiqeni të kapni copën më të madhe të byrekut, ndajeni atë në mënyrë të barabartë. E ndoshta do të jetë më mirë kështu. Bricjapi. Duke qenë tepër posesiv, endikues mbi të tjerët, do të shkaktoni pakënaqësi. Padyshim ju nuk e doni këtë gjë, ashtu sikur se 12 shenjat e tjera zodiakale. Do të bëni shumë fluturime të pakëndshme dhe të mërzitshme. Nëse po përpiqeni të krijoni një aleancë, provoni ta mbani zemrën lart. Nëse keni qëndruar në mendime të errëta, ndërmerrni disa hapa para për të parë dhe në tërësi situatën. Endërkaq, shumë njerëz janë të hetur për të vizituar vende me ju. Në vend që të përqendroheni në të gjitha gjërat që po shkojnë keq, falenderojeni për fatin tuaj të mirë. Ujori. Nëse keni qenë pa punë, është koha për të ndryshuar taktikat. Në vend që të përpiqeni të vendoseni në një pozicion pune, duhet që të gjeni një punë më të rëndësishme për ju. Armiqtë e fshehtë po shkaktojnë probleme për ju. Dikush që pretendon të jetë miku juaj, po përdor informacion konfidencial kundër jush. Mund të jetë më mirë të mbyllni llogaritë tuaja të mediave sociale dhe do të jeni më diskret. Peshqit.
Mos lejoni që natyra juaj konkurruese të shkatërrojë një romancë. Nëse keni qenë kundërshtar, mos u përpiqni ta bëni atë gjë të duket keq. Zhvilloni taktikën më të mirë për të fituar zemrën e partnerit tuaj. Parashikimi i yjeve thotë se gjërat më të nevojshme të ti do të bëjnë përshtypje tepër të madhe. Një miqësi mund të përfundojë shpejt. Dikush që u mori një hua disa para, ndoshta nuk ka për t'u kthyer. Jeni të mërzitur që sakrifica juaj nuk merret seriozisht. Konsiderojeni këtë gjendje si një humbje, por dhe një fitim për të ardhmen. Miqtë e Publialb, jemi përsëri së bashku për t'ju njohur me parashikimin yjor, përkatësisht me horoskopin për datën 14 korrik 2022. Ju ftojmë të abonoheni në kanalin tonë të YouTube, në Publialb, duke bërë subscribe, duke ndjekur parashikimet tona të astrologut italian Paolo Fox, por dhe të videove apo materialeve tona entertainment. Qëndroni me ne në vijim. Dashi, do të vendoseni përpara një ndarje tepër të rëndësishme. Aftësia juaj për të marrë vendime të vështira do ta çojë grupin në rrugën e duhur. Disa nga zgjidhjet tuaja do të jenë jo popullore, por ato do të rivendosin suksesin e mëparshëm. Merrni këtë mundësi për të bler rroba dhe pajisje. Mos nguroni të blini gjëra të çmuara, veçanërisht për veshjet tuaja profesionale. Demi, keni shumë përvojë. Të qenurit në gjendje të ndani aftësitë tuaja të avancuara me nxënës të etur do t'ju kënaq. Jeta juaj dashurore po ngrohet. Nëse tashmë keni një partner, shfrytëzojeni këtë mundësi për të planifikuar një largim romantik me të dashurin tuaj. Jeni vetëm, mund të takoni dikë të veçantë duke vizituar një kopësht ose dhe duke shijuar një udhëtim. Binjakët, ju do të merrni përgjegjësi për drejtimin e financave të përbashkëta. Zvoglimi i shpenzimeve është thelbësor për stabilitetin tuaj ekonomik. Hidhni një sy në atë që ju po blini. Pas disa shkurtimeve selektive, do të jeni në gjendje të paguani faturat pa pikë problemi. Kjo është një kohë e këndshme për të bërë dhe një festë. Kërkojeni të gjithëve të sjellin pjatën e tyre të preferuar dhe kështu që nuk keni pse të përgatisni të gjithë ushqimin. Gafordhja, suporti e mbështetja e një personi inteligjent dhe të qëndrueshëm porrit suksesin. Sa herë që keni pyetje apo dyshime, mund të pyesni mikun tuaj për udhëzime. Nuk është se duhet pajtoheni gjithmonë, por do ta dini se gjysma tjetër e juaj ka interesin tuaj me një zemër tepër të mirë. Do të merrni reagime pozitive mbi një propozim të komunitetit. Puna me fshinjët ka për ta bërë rrethinën tuaj më të këndshme dhe do të keni kënaqësi më shumë se sa pritej. Do të takoni disa njerëz shumë të mirë, duke përfshirë edhe pronar biznesi. Luani, një punë e qëndrueshme do t'ju ofrohet. Megjithse detyrat nuk janë emocionuese, kush e di se çfarë, kjo do të thotë se ndoshta mund të bëhen dhe me lehtësi. Pranojeni këtë pozicion. Kjo do t'ju suportojë të vendosni siguri financiare afatgjatë. Nuk do të qëndroni përgjithmonë në këtë punë. Atëherë përdorini si një gur të rëndësishëm. Të keni shumë para për luks, ndoshta mund t'i jetë shpërblyese. Virgjëresha, dhe pse nuk jeni me shumë eksobicizëm, do të thotë se ju jeni një person thellësisht sensual. Përfshirja në një romancë me dikë që ndan të njëjtat dëshira seksuale me ju do të jetë një lëvizje tepër e mirë. Do të jeni të kënaqur kur të humbisni në krahët e partnerit ose partneres suaj. Ju tërhiqni shumë admirues kudo që ju shkoni. Të dashur virgjëresh, astrologu italian Paolo Fox për shenjën tuaj yjore thotë se njerëzit janë të magjepsur nga media dhe inteligjenca juaj. Merreni këtë mundësi për të fituar miq dhe për të influencuar tek njerëzit. Peshorja, do të bëni përparim breslënës për një çështje. Vendosja e një buxheti të arsyeshëm, zvoglimi të një prone të vogël ose dhënia e diçkaje me qira janë midis mundësive, të cilat duhet të realizohen. Mos lejoni që emocionet të ndikojnë në këtë vendim tepër të rëndësishëm. Qëndroni të fokusuar. Ndjekjet e hobit do të sjellin tepër kënaqësi. Merrni pak çaste nga orari juaj i zënë për të lexuar, shkruar dhe për të relaksuar. Akrepi,
Do të merë një reagime inkurajuese nga njerëzit. Lavdërimi i tyre do t'ju frymëzoj. Në të kaluarën dhe retrospektivën tuaj, astrologu italian Paolo Fok në Publial përcjell se nuk ishit të sigurt nëse keni patur talentin e nevojshëm për të realizuar këtë ëndër. Tani po fillon të keni besim në aftësitë tuaja. Të punoni në një grup njerëzish kreativ do të jetë tepër shpërblyese. Ekipi do të përqafoj qasjen tuaj pasionante, duke ditur se do të prodhoni rezultate mbresëlënëse. Ndërkaq, jini të hapur për të pranuar kritika konstruktive nga njerëz të cilët duhet të respektohen. Shi gjetari. Përdorimi i papërgjegjshëm i resurseve ju jep reputacion jo shumë të mirë. Duhet të bëni të kundërtën. Njerëzit ju besojnë që të merrni vendime të mira rreth parave. Si rezultat i saj, ju do të merrni një rol tepër të rëndësishëm në lidhje me një kompani, dhe kjo është zilia e konkurrentëve tuaj. Sa herë që bëni një shpenzim, shqyrtoni nevojat e të gjithë grupit. Britjapi. Personaliteti juaj komandues po hap rrugë drejt suksesit. Njerëzit kanë besim në aftësitë tuaja thjesht sepse ju po jepni besim. Përdoreni këtë mbështetje popullore për të zgjeruar horizontet tuaja. Kërkojuni kolegëve t'ju rekomandojnë për një pozicion breslënës që është tepër i disponueshëm. Të jeni në gjendje të udhëtoni gjerësisht për punë do të jetë një ndër ëndrat më të realizuara. E së fundmi, ju do të jeni në gjendje të vizitoni vendet më të bukura që kanë magjepsur imagjinatën tuaj që nga fëmijëria. Ujori. Duke patur një praktik shpirtërore ngushëlluese, ju do të përballoni ndryshime tronditëse. Nëse jeni duke kaluar nëpër një transformim personal, përvoja mund të jetë çorientuese. Kur bëheni të friksuar nga rezultati, theuni në një ritual që do të bëjë të ndiheni të përqendruar, të qetë e të mbledhur. Një çështje dashurie pasionante ju bën të ndiheni sikur po ecni në ajër. Jeni vetëm, ju mund të takoni diku të veçantë në një klub librash apo edhe në rrethin social tuaj. Peshqit. Kur mos e nënvlerësoni rëndësinë e njohjes së njerëzve të duhur. Nëse kërkoni një partner të besueshëm, filloni të shoqëroheni apo socializoni me njerëz të suksesshëm. Nëpërmjet këtyre lidhjeve do të gjeni dikë me të cilin mund të ndërtoni një jetë apo dhe biznes. Një partner i dashur ju ndihmon e suporton që të zbuloni talente të fshehura. Të dashur peshq. Astrologu italian Paolo Fox në Publialp thuhet se duhet të ndiqni këshillat e tyre për zgjerimin e horizontit tuaj. Horoskopi për datën 15 korrik 2022. Juftojmë të abonojni në kanalin tonë të YouTube, në Publialp duke bërë subscribe, duke ndjekur parashikimet tona të astrologut italian Paolo Fox, por dhe të videove apo materialeve tona entertainment, qëndroni me ne në vijim. Dashi. Kushtojini vëmendje detajeve. Ekzekutimi një performance të përsosur do të hap rrugën për punë të mëdha dhe të mira. Ju tentoni të nxitoni në përvende pune me interes në produktivitetin më të madh të mundshëm. Duke ngadalësuar ritmin tuaj, cilësia e punës do të përmirësohet në mënyrë dramatike. Ju jeni të interesuar për një ide të fundit e cila mund të vendosë produktet luksoze në duart e shumë njerëzve. Një investim i vogël mund t'ju shpërblej. Demi. Të mësosh të duash veten është mësimi më i rëndësishëm që do të merrni ndonjëherë. Edhe pse dëshira për vetpërmirësim është e admirueshme, është tepër e rëndësishme të mbani nën kontroll këtë gjë. Merrni zakonin e kthimit të mendimeve kritike. Një ndryshim breslënës do të ndodhë. Jeni gati për të ndezur disa shtigje të reja. Binjakët. Njeni shumë të ndjeshëm ndaj nevojave të tjerëve dhe duke kërkuar të krijoni një atmosferë mbështetëse ku të gjithë ndjehen të vlefshëm. Si rezultat i saj, shpesh njerëzit duhet të vinë tek ju me problemet e tyre. Është e rëndësishme të vendosni disa kufi të shëndetshëm kur jepni një suport. Në vend që të përpiqeni të zgjidhni problemet duke kërkuar pasurinë, shikoni brenda për lumturinë që kërkoni, të dashur binjë. Gafordja.
Falenderoni Zotin për bekimet tuaja. Tani është koha për të zhvilluar zgjidhje praktike për problemet e komplikuara që keni patur këtë muaj. Kritikët që ndoqën dhe hodhën poshtë idetë tuaja do të jenë të gatshëm për t'u dëgjuar tashmë. Kjo, sepse ju jeni një parashikues saktësisht i një pengese apo çfarëdo lloj pengese të vogël që do të çojë në dilemë tepër të tmerrshme. Shfrytëzojeni këtë mundësi për të rregulluar situatën. Bashkimi me një person me përvojë teknologjike do të jetë suportues. Do të mësoni më shpejt sesa prisni çdo gjë. Çështja kryesore është të hiqni me një anë supozimet e tepërta. Luani, do të keni mundësi për të tërhequr më shumë pasuri. Bërja një propozimi të arsyeshëm biznesi do të tërheqë investitorë nga të gjitha anët. Përdori një ngrohtësinë dhe karizmin për të nisur një biznes, për të zhvilluar një aplikacion apo dhe për të krijuar një shërbim të një tregu të ngrohtë. Mos keni frikë të specializojeni. Një kthim nga idetë e vjetra në retrospektivën tuaj ka për të kultivuar sukses. Virgjëresha. Mos keni frikë të shkëputeni nga turma. Në vend që të dëgjoni njerëzit që kanë më pak inteligjencë dhe më përvojë, do të jeni në gjendje që të bëni planet tuaja. Ju mund të bëheni agent i lirë. Një mundësi e papritur për të udhëtuar do të bjerë në prerë. Mos e humbisni këtë rast për të eksploruar një pjesë të panjohur të botës dhe ju do të gëzoni për jetimin e një kulture të re. Peshorja. Besojni intuitës suaj, veçanërisht kur bëhet fjalë për projekte kreative. Ju keni një ide që duket unike. Në vend që të shqetësojeni për gjetjen e audiencës së duhur për këtë punë, thjesht kryeni atë. Njerëzit më njëherë do ta njohin atë si të fuqishme, autentike dhe të vlefshme. Sa më shpejt që të lëshoni një program, aq më mirë është për ju. Një humbje pune apo një ndarje romantike është një bekim i fshehur të dashura peshore. Akrepi. Shtëpitë tuaja ose më saktë vendet tuaja të qendrimit do të jenë vende mbledhjeje për raste festive. Vëmendja juaj në detaje do të admirohet më shumë nga të gjithë se mysafirët. Edhe njerëzit më të tërhequr do të argëtohen në atmosferën e rehatshme që po krijoni. Mbajeni muzikën e ulët për të nxitur biseda stimuluese. Inkurajoni shoqen tuaj apo dhe partnerin tuaj për të ndjekur një hobi që nuk do të ketë një dobi më të rëndësishme se sapo atë. Shigjetari. Ndjekja e karrierës suaj është në përdorim të një kohe të mirë. Ju jeni i bekuar me një kurioziteti të gjallë. Endërkaq, gjeni një linjë punët që mund të ftojë për të eksploruar pamjet e panjohura dhe për të zhvilluar ide tepër të pazakonta. Ju jeni gatshëm për një punë e cila mund të përfshijë ligjin, botimin dhe edukimin. Ndërkaq, nëse jeni më produktiv kur është mesnat, atëherë në atë kohë duhet punoni. Brici api. Një mundësi për të udhëtuar do të bjerë në prerë. Ju mund të gëzoni të eksploroni një vend, historia e të cilit gjithmonë ju ka magjepsur ju. Sillni një çantë shtesë që mund të keni të gjitha suveniret me vete të cilat mund të blini. Këto sende unike do të jenë dhurata të bukura për miqt apo dhe për familjen. Zhvillimi një projekti kreativ jo ortodoks mund të jetë dhe zbavitës. Ndërkaq, megjithëse duhet të jeni shumë tradicional në disa mënyra, ju gjithashtu do të jeni dhe vizionar dhe ambicioz. Kjo mund të jetë diçka e mërzitshme në duke dhe pa parashikueshme, kur ju jeni të etur për gjëra të reja. Ujori. Ju jeni të gatshëm për të bërë një sakrificë personale për të arritur një qëllim të lartë. Të paktën kështu është parashikuar nga astrologu italian Paolo Fox. Ndryshimi rrënjësor i stilit të jetesës do të lejojë të shkruani libër, të përfitoni një diplomë të avancuar masteri dhe për të mësuar një gjuhë tjetër. Jeni të disiplinuar për të bërë çdo gjë dhe kjo është një energji dhe produktivitet për ju të dashur ujor. Peshqit. Puna me një partner do të jetë dobishme. Gjysma juaj tjetër do të bëjë sugjerime të mira për përmirësimin e një pune dashurie. Jini të hapur për të hequr një përpjekje të gabuar, përpjekja e së cilës do të jetë e dytë dhe përmirësime më i madh. Gjithmonë mbani mend miqtë tuaj dhe të dashurit tuaj të cilat kanë interesat më të mira në zemër. Marrja e kontakteve të reja do t'ju kërkojë të ndryshoni disa pikpamje kufizuese. Jini të hapur ndaj adaptimit të perspektivave më pozitive. Tretojini pengesat si korrigjime të kurseve dhe bombardojini veten me mesazhe optimiste.
Horoskopi për datën 16 korrik 2022. Juftojmë të abononi në kanalin tonë të YouTube, në Publi Albi duke bërë subscribe, duke ndjekur parashikimet tona të astrologut italian Paolo Fox, por dhe të videove apo materialeve tona entertainment, qëndroni me ne në vijim. Dashi, gjeni kohën për të marrë me punët e vogla dhe dokumentet rutinë. Ktheheni mesazhet në pagimet e faturave. Ndërkaq, këto nuk mund të jenë detyrat më emocionuese në botë, por ato që duhet të zgjidhen. Sapo të mbaroni, do të ndjeni një ndjenjë të jashtëzakonshme arritjesh. Një person me përvojë mund t'ju japi disa këshilla për në karrierë. Dëgjoni me kujdes këtë sugjerim pasi kjo do t'ju suportojë për çdo gjë në arritjet tuaja në vijim. Demi. Gëzoni shoqërinë e dikujt që mund të ngrejë imagjinatën tuaj. Ju admironi syrin e mikut tuaj për detaje, e ndërsa ai mund të vlerësojë sensibilitetin tuaj artistik. Bashkëpunimi me një projekt kreativ do të jetë tepër i kënaqshëm për të dy palët. Nëse jeni i vetmuar, mund të vendosni të filloni një romans. Një projekt kreativ po shkon jashtëzakonisht tepër mirë. Ju keni instinkte të mëdha për ngjyrën, formën dhe dizajnin. Bërja e diçkaje që mund të jetë estetikisht e këndshme do të vendosë më shumë para në çepin tuaj. Binjakët. Kjo është një kohë tepër e mirë për të mbyllur një marrëveshje pronësie për të nënshkruar një kontratë qiraje. Ndërkaq kushtojeni vëmendje printimeve të bukura, nëse shihni diçka që nuk ju pëlqen, kërkoni atë që ta ndryshoni. Ju keni shumë pushtet se sa ju dyshoni për veten tuaj. Jeni realist në lidhje me perspektivat tuaja të karrierës, të dashur binjak. Gafordhja. Keni një mundësi tepër të bukur për të bërë miq në komunitetin tuaj. Nëse jeni sapo ardhur arrin në rrugën tuaj, do të ketë një prezantim tepër të mirë për veten. Ju do ta bëni mik shumë shpejt. Sa më shumë lidhje të keni, aq më shpejt do të jetë dhe marrëdhënia juaj me shpërblime dhe çmime tepër të mira. Një partner biznesi i suksesshëm do të hap dyert për ju, e po ndoshta mund të jetë ky i pari. Lëreni gjysmën tjetër të shkruaj një referencë. Luani. Merrni çdo mundësi për të kërkuar një rritje. Është e rëndësishme të paguhet ajo që vlen. Shumë pak njerëz mund të kryejnë punën që ju bëni, ndërkaq duhet ecni përpara duke nxitur një pazar tepër të vështirë. Një afër i dashur do të ofrohet për të ndihmuar. Mos u bëni kaq shpejt për të pranuar ofertën e tyre. Virgjëresha. Duke i mbështetur fjalët tuaja me veprime, do të largoni manipuluesit. Ata mësojnë se nuk mund të mashtrojnë. Rezistojni tundimit për të vënë një të dashur në piedestal. Sa më shpejt të njihni të metat e tyre, aq më mirë do të jetë marrëdhënia juaj. Nëse jeni vetmuar, mund të jetë për shkak se keni standarde të paarritshme ndoshta. Peshorja. Vizita e një tërheqjeje shpirtërore do të jetë terapeutike. Kohët e fundit jeni të vënë në theksin e mendimeve të njerëzve të tjerë. Ndërkaq nëse duhet të marrësh një vendim tepër të rëndësishëm, është mirë të bindesh me ndërgjegje. Mos lejoni që të dashurit tuaj të ndikojnë tek ju. Ata nuk e kuptojnë se duhet për të lulëzuar diçka tepër më e madhe. Një praktikë spirituale sjell më të mirën për ju, të dashura peshore. Akrepi. Puna me një ekip do të jetë stimuluese. Ju do të gëzoni ndarjen e ideve me dikë që ka shumë njohuri praktike. Kur goditni një pengesë, ata do të sugjerojnë një çështje tjetër që punon shkëlqyeshëm. Mundohuni të mos i merrni personalisht kritikat e tyre konstruktive. Nëse kërkoni dashuri, do të gjeni me dikë që gëzon shërbimin tuaj ndaj jush dhe në këmbim do të jepni besnikërinë tuaj. Shigjetari. Ju keni punuar shumë me një projekt të rëndësishëm pune. Sekreti i suksesit tuaj është hapja e lidhjeve të komunikimit. Në fakt, të gjithë e ndjenë si jeni të përfshirë nga ato që mund të bëni gjithçka të mundur për të suportuar e ndihmuar. Mos hezitoni të delegoni detyrat të detajuara mirë në një binjak apo virgjëresh të dashur shigjetar. Kur ndiheni të mbi ngarkuar, tërhiqeni nga një vend privat ku mund të dëgjoni veten dhe të mendoni e të reflektoni. Britjapi.
Zgjerimi i njohurive tuaja do të jetë diçka e re që e doni. Do të gëzoni të punoni me një mësues i cili duket si diçka që mund të di çdo temë. Me inkurajimin e tyre do të arrini zotërimin e një fushë teknike. Mund të shkruani edhe një libër për zonën tuaj të ekspeditës, e ndërkaq mund të merrni seriozisht një pozicion udhëheqës të dashur britanjak. Do të vijoj më një herë me ujorin. Tregoja një anën tuaj sensuale çdo personi. Ju tentoni t'i analizoni gjërat. Në vend që të ekzaminoni një çështje nga çdo kënd i mundshëm, thjesht pranojeni atë. Udhëhiqeni nga dëshirat tuaja fizike. Nëse jeni tërhequr nga dikush, bëjni dëshirat tuaja të njohura. Ndaloni të luajturit të lojrave. Një mundësi karriere është në horizont. Nëse jeni duke shkuar në një intervistë për punë, sigurohuni që të theksoni aftësitë tuaja organizative. Peshit. Puna me një partner po rrit produktivitetin tuaj. Jini të gatshëm të korrigjoni ndonjë gabim të vogël që mund të zbulojë gjysma tjetër. Me suportin e tyre do të fitoni reputacionin për të qenë një ndër njerëzit më të talentuar në fushën tuaj. Ofertat e punës do të arrijnë një ritëm tepër të shpejtë. Mos e mbivlersoni aftësinë tuaj për të bërë gjëra të mira. Në vend që të pretendoni të dini se çfarë po bëni, pranoni ignorancën tuaj më mirë. Miq të Publial, përshëndetje, ju njohje me horoskopin për datën 17 korik 2022. Juftojmë të abonojni në kanalin ton të YouTube në Publial për duke bërë subscribe, duke ndjekur parashikime tona të astrologut italian Paolo Fox, por dhe të videove apo materialeve tona entertainment, qëndroni me ne në vijim. Dashi. Me ngadalë dhe me qëndrueshmëri fiton garën. Kontrolloni punën tuaj. Kjo do t'ju suportoj që një binjak ose një person virgjëresh do t'jeti vëmendshëm të shqyrtoj përpjekjet tuaja përpara se t'i dorëzoj ato. Dëgjimi i kritikave do të përmirësoj performancën tuaj. Një dëshirë e fuqishme për të patur sukses do të shtyjë të merrni disa rreziqe profesionale. Demi. Të merë një pjesë për nevojrat e dashurisë është përdorimi mirë i energjisë suaj. Ju kene pasur gjithmonë një dëshirë për t'i vënë të tjerët në lehtësi. Përgatitja juaj për ushqimet apo dhe gjërat më komode të mundshme, dhënja një dhuratë të punuar me dorë ose regullimi një shëtitjeje relaksuese, do të sjellë buzëqeshje në fytyrën e personit tuaj të preferuar të dashur dam. Binjakët. Do t'i gëzojni të pasurit të një vendi të mbledhur me objekte të dobishme dhe të bukura. Nëse tashmë keni një hapësirë të tillë pune, merrni pak çaste për ta pastruar atë nga rrëmujrat. Produktiviteti juaj rritet në një mjedis të rregullt. Ju keni gjendjen më të mirë të mundshme për të kthyer nga një pengesë financiare në një çështje më të mirë të asaj. Në vend që të mbështeteni në mënyrat e vjetra për të fituar para, ju e lëvizni vëmendjen tuaj në vende të reja. Gaforia. Kjo është një kohë tepër e mirë për të planifikuar një udhëtim. Ju do të gëzoni largimin nga një vend shumë i famshëm për bukurinë e tij natyrore. Pas kryerjes së disa studimeve, do të gjeni një vend për të qëndruar që është i përsosur për nevojrat tuaja. Bëni rezervimet që tani. Besoj në instinkteve tuaja për njerëzit e tjerë. Një bashkëpunim kreativ do të jetë veçanërisht fitimprurës. Puna juaj së bashku do të krijojë stabilitet afatgjatë financiar. Duke patur edhe disa para shtesë, do të ndërmerrni më pak rreziqe. Luani. Situata juaj financiare po përmirësohet. Lehtësimi i një pune fitimprurëse do të jetë ngritja e tarifave tuaja dhe do të hap rrugën në një mënyrë të re jetese dhe më të rehatshme. Ju keni qenë të bekuar me aftësinë brestense organizative. Përdorini ato për të urdhëruar një rrogë të madhe apo dhe për të drejtuar një biznes fitimprurës. Një regjim shëndetësor ka një efekt dramatik në pamjen tuaj. Mund të jetë nevojshme për të blerë një garderobë të re. Virgjëresha.
Ju po bëni një përshtypje të mirë për të gjithë. Në vend që të hyni drejt një biznesi, ndaloni për të pyetur njerëzit se si po shkojnë situatat. Më pas duhet të gjeni mënyra për ta bërë stafin, kolegët apo veprorët të ndihen më të vlefshëm. Mbi të gjitha, theksoni marrëdhëniet mbi përfitimet personale. Kjo është arsyeja pse ju jeni më popullor. Një romancë e fortë do t'ju japi tepër kënaqësi. Është mirë të njihni dikë që ju adhuron. Peshorja. Puna pas skene është përdorimi më i mirë i energjisë suaj. Ju keni patur gjithmonë standarde të larta. Përdorini ato për të krijuar një shfaqje të përsosur që bëhet shembull për të gjithë. Një sër rregullimesh të vogla do të kenë ndikim brez lënës. Në krau tjetër ju keni shumë mundësi të lartë dhe të mrekullueshme për të bërë disa përmirësime në shtëpi. Shërbimet tregtare për një riparim profesional do të jenë tepër të dobishëm për të gjithë. Akrepi. Një mik me aftësi praktike do të jetë i lumtur që t'ju suportoj. Mos lejoni që krenaria juaj mos të kërkojë ndihmë. Ju do të keni një shans për të paguar të dashurit tuaj më shpejt se sa ju mendoni. Shprehni mendimet tuaja dhe nëse ato janë larg atyre për një person të fuqishëm. Shumë njerëz ndajnë të njëjtat mendime me ju, por kanë frikë të artikulojnë ato. Pasi të ngrini zërin, të tjerët do të bashkohen me porin. Shigjetari. Aftësia juaj për të shumë fishuar gjërat shton vlerën tuaj në vendin e punës. Nëse jeni të papunë, ju duhet të theksoni aftësin tuaj për të trajtuar disa punë të njëjtën kohë. Kjo është të bashku me aftësit tuaja të shkëlqyera për komunikim, gjë e cila do t'ju çojë larg në një aplikanci më të lartë për ju. E ndërkaq, nëse jeni në gjendje që të vëreni një mundësi për të bërë para për të tjerët, mund të jetë një gjë e neglizhuar nga ana juaj. Ndiqeni këtë shans për të marrë një përqindje më të lartë fitimit të dashur shigjetar. Britjapi. Efikasiteti dhe puna juaj e madhe po ju shpërblejnë. Ju po merrni një pozicion të avancuar në një organizatë mbreslënëse. E nga krau tjetër ndaloni për të festuar këtë arritje me miqtë e familjen tuaj. Ndërkaq mbështetja dhe suporti i tyre ka qenë thelbësore për suksesin tuaj. Gjeni vullnetin për të bërë një ndryshim personal. Rishikimi i suksesit tuaj dhe në mënyrën tuaj të jetesës, duke shndruar pamjen tuaj apo dhe duke marrë një titull tjetër në punë, janë disa mundësi të mira. Ujori. Dikush i afër dhe i dashur për ju është duke ecur mirë financiarisht. Merreni këtë mundësi për të diskutuar se çfarë duhet të bëni këto gjëra dhe për çfarë arsye duhet t'i bëni. Investimi në një mënyrë të mirë jetese të shëndetshme do të sjellë fatin më të mirë për ju. Blini një dyshek të ri ose regjistroni në një shërbim të shëndetshëm të shpërndarjes së ushqimit. Ndërkaq që keni mundësi për të suportuar njerëzit që janë më pak më me fat se ju. Ndërkaq përfshirja me një grup konservimi do të jetë dhe një përfshirje ndoshta humanitare, do japi dhe më shumë perspektivë optimiste për jetën nga ana psikologjike. Peshit. Puna me një partner të kujdesshëm dhe të vështirë do të jetë e dobishme. Mos merrni ndonjë mbrojtje nga gjysma tjetër ku sugjeron të bëni përmirësime për një punë. Ata kanë interesin tuaj më të mirë me zemër. Sa i takon prezantimit tuaj do të jetë shumë i suksesshëm. Ju keni një shans për të bërë ndryshime pozitive në një institucion të vjetër. Duke propozuar ide praktike për ndrejshjen e problemeve dhe për ngritjen e fondeve, gjërat kanë për të ndryshuar.